paralelisht me figura politike, kohët e fundit ka dhe disa figura që nuk janë të angazhuar politikisht, por që duan të jenë president, duan të garojnë dhe duan të marrin këtë përgjegjësi të rëndësishme mbi supet e tyre dhe me mua është bashkuar një nga këta kandidat, historiane e njohur Elena Kosaqi. Faleminderit, mirëmbrëma. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Si lindi kjo ide fillimisht? Shiko, dua të korrigjoj, unë asnjëherë s'kam pasur ndërmend të kandidoj për president të Republikës së Shqipërisë. Ka qenë ishte nga rrjeti, mos gabon. Rrjeti, po, rrjeti, fansat, miqtë e mi, cilët e kanë, domethënë që kemi un kam i marrëdhënie me publikun prej 17 vjetësh si historiane dhe është një marrëdhënie krijuar besimi dhe ato mendoni se ishte një, si thua, një mendim i mirë që të konkuroja për president të Republikës, për arsye se plotësoja besueshmërinë e tyre dhe mendonin se mund të mbaj shumë mirë edhe ato parametrat që i duan shtetit. Unë në fillim hezitova ditën e parë, por bëra një mesazh falënderimi për të gjithë fansat e mi, të cilat u morën nga mediat, pastaj isha e situashu nuk mund t'i thosha jo njerëzve dhe kjo ka qenë shtysa kryesore për mua që unë të pranoj situash atë kërkesë masive të publikut dhe por e bratë qartë që kjo është një proces politik i cili nuk varet nga mua në prizmin që dua unë apo s'dua, por kjo varet nga partit politike. Pa tjetër, është një proces me ndryshimet e vitit 2008 zgjidhet nga në raundin e 3, po, nëse s'ka dakordsim me spalë. Janë disa raunde deri në raundin e 5, raundin e 5 zgjidhet me 71 vota. Po. Ju jeni gati në qofse do t'ju ofrohet ky pozicion. Edhe ambicia, unë e kam thënë edhe insistoj që ambicia në politikë është gjë më normale që një njeri të eci para dhe të gjithë ata që merren me politikë ose duan të merren e kanë këtë lloj egoje edhe ambicie për të ecur para. Çështja është shumë e markuar, po. Pse ju doni që në qofse do të jetë zyrtarisht, pra do përfundoj zyrtarisht me një kandidaturë për të votuar, pse duhet të jetë Elena Kosaqi presidentja e vendit? E para punës, ne do të për të vendosur do të trajtojmë disa kritere për presidentin e Republikës, kritere që janë bërë publike dhe nga politika, por dhe kritere që duhet jenë. E para e punës, presidenti i Republikës duhet jetë një figurë që mban unitetin kombëtar. Unë me reputacionin dhe me emrin e mirë që kam pasur në publik, e kam këtë, si thua, edhe vetë nga kërkesa e publikut tregon që unë e kam këtë mundësi që të ruaj unitetin kombëtar dhe që është dhe një nga misionet kryesore të presidentit. E dyta, presidenti duhet jetë jurist. Si profesores së drejtës, sigurisht që unë njoh shtetin, kushtetutën, dhe presidenti është ai që ruan dhe mban rendin kushtetues të Shqipërisë. Dhe në shumicën e vendeve, presidenti është në përgjithësi priret të jetë jurist për shkak të pra që ta njohë shtetin. Së treti, duke njohur historinë e vendit tim, pra si historiane, dhe me një doktoraturë marrëdhënie ndërkombëtare, një shumë mirë marrëdhëniet midis shteteve, një shumë mirë evoluimin e shtetit shqiptar, problematikat që kanë shteti e të tjera. Dhe kjo më bën mua pra arsimi, më bën profesionale në këtë fushë, por nuk është vetëm arsimi, është pastërtia e figurës time si individ e cila s'keni qenë të angazhuar në një angazhuar politik. Asnjëherë nga angazhuar politikisht, kam marrë gjithmonë një qendrim mbi partiak, asnjëherë, për arsye sepse unë nuk kam dash të angazhohem, se nga që jam marrë botën akademike gjithkohës, nuk kam dash të angazhohem me partitë politike, sepse unë kam dash të ruaj interesin kombëtar të shqiptarëve dhe nuk jam dashur të merrem, si thua, me interesat vogla partia, kemi janë dukur gjithmonë. Dhe tjetër, çfarë do thoja, në lidhje me pastërtinë e figurës, me faktin që jam apolitike pra, dhe këto janë një tre kriteret kryesore që duhen për presidentin e ri, kritere këto që unë i kam të plotësuara si nga ana profesionale, si nga ana e mos angazhimit politik, por dhe nga ana e pastërtisë figurës, ku jam treguar korrekte, kam paguar taksat shtetit shqiptar dhe nuk kam pas asë problemi më të vogël me ligjin në Republikën e Shqipërisë gjatë gjithë jetës time. Ndërkohë, duke ndarur pak edhe të radiografia e presidentëve, të paktën edhe aktuali që është Zoti Meta, por edhe presidentët e mbarshëm, figurat të cilat janë zgjedhur në fillim me një optimizm sepse është folur që do jenë mbi palët e tjerë, por në përfundim kanë përfunduar si figura me përplasje shumë të ashpra me majorancën dhe ju nëse do zgjidheni ose kërkoni këtë lloj besimi, si do ta shmangni këtë politizim ekstrem që ish bër edhe presidencës, sidomos nga ato ndryshime të vitit 2008 ku kemi patur figura që janë kanë veshur kostume shumë politik sesa. Po sepse ky është problemi, sepse presidenca deri tani ka qenë një institucion apolitik i drejtuar nga politikanë
Dhe kjo është komplet, sepse deri tani këto kanë bërë kompromise politike për presidencën. Nuk ka bërë që të ketë një president që të ketë vërtet këto dy funksionet, që të ruaj unitetin e kombit, ta duan shqiptarët, ta besojnë, ta mbështesin, edhe dhe të punohet për Shqipërinë, por është bërë një president politik dhe presidenti politik janë pjesë e partive politike dhe normal që këto do të kenë dhe do të shkaktojnë edhe kontradikta midis vetë partive politike siç ka qenë në rastin fundit. Kjo nuk do të jetë në rastin tim. Unë nuk jam pjesë e partive. Unë nuk hyn punë të brendshme të partive. Nëse do të ishte rasti që të zgjidhesha president, do të isha një ndihmës për mbarvajtjen e qeverisjes vendit dhe jo për të bërë pengesë. Dhe për aq kohë sa ti nuk je angazhuar politikisht, ti nuk fut interesa politike në mes, por fut interesin kombëtar në mes. Pra interesin e shqiptarëve dhe interesin e kryerës detyrës. Dhe në këtë rast interesi më i lartë është që ti mos pengosh institucionet e tjera të kryejnë detyrën, siç është parlamenti, qeveria, apo të ndrysh në punë të opozitës. Pra të gjitha këto presidenti është një figurë e cila ka një profil tjetër, që është një profil që ka si prioritet shtetin dhe kombin. Pse besoni ju, zonja Kocaqi, se ky është viti dur për të thyer atë traditë që nga viti me ndryshimet e vitit 2008, ku kemi patur president tërësisht politik, zoti Nishani, zoti Meta, zoti Bamir Topi, u pa, nderuar që presidentët politik. Pse besoni se është momenti për ta ndryshuar këtë lloj tradite? Është e kupton vetë majoranca e ka shprehur gjithë tillë që presidenti do të jetë në një farë mënyrë apolitik, sepse e shikojnë që një president politik krijon konflikte, i kujdo pale qoftë ai. Për arsye sepse sido që të jetë ato janë pjesë e partive politike dhe vijnë dhe mbajnë nga partitë e tyre. Ndërsa një president i cili nuk vjen nga asnjë parti politike, shikon interesin e shtetit, nuk shikon interesat partiake. Kështu që në këtë prizë mendoj se është në të mirën e shtetit, të mirën e Shqipërisë, që ne të kemi një president mbi palët, që të ruaj shtetin dhe unitetin kombëtar, dhe jo të kemi një president që shkaktoj konflikte politike në vend. Nëse i nderuar secili zbaton ligjin, nuk ka asnjë problem midis palëve. Prandaj edhe shpesh prien që presidentët të jenë përgjithsisht juristë, sepse njohin mirë shtetin dhe ligjin. Modeli juaj, ju keni një model në mendjen tuaj për krijimin e shtetit, si duhet të jetë? Pra, keni ndonjë vend nga cili jeni frymëzuar për modelin e krijuar të shtetit? Shiko, nuk kemi pas modele femrash në krye të shtetit, sepse gjithmonë në krye të shtetit ne kemi 110 vjet shtet, nuk kemi pas asnjëherë. Por jo vetëm ne, po dhe Greqia për herë të parë vendosi një femër në krye të shtetit. Kroacia ka një, nuk është një modeli, zonjë, modeli është ky. Kosova duhet ta kuptojnë, po dhe Kosova duhet ta kuptojnë që presidenti, kryeministri, parlamenti janë aty se burojnë nga pushteti dhe vullneti i popullit dhe janë aty për të drejtuar në të mirë dhe në mirëqenje të popullit. Pra, është një përgjegjësi, një respekt, një nder shumë i lartë që të bën populli jot dhe për të cilin ti në asnjë mënyrë nuk duhet ta shpordorosh dhe të zhgënjesh njerëzit e tu, por përkundrazi kur populli jot të beson një detyrë kaq të lartë, më besohesh një detyrë nga më të larta se mund të jetë përgjegjësia që ti mund të kesh ndaj fëmijëve të tu, pra, përgjegjësia nën fëmijë, kjo është më e lartë se aq. Pra, është një përgjegjësi që shkon mbi të. Dhe duke qenë një përgjegjësi kaq e madhe, atëherë modeli që ti duhet të krijosh është modeli i përgjegjshmërisë, që ti je aty për të shërbyer qytetarëve tu, shtetit tënd, për ta forcuar shtetin dhe për të bërë një shtet që qytetarët shqiptar të ndihen krenar për të, kudo ata janë. Nga presidenti që kemi patur, kë vlerësoni më shumë? Duke marrë parasysh edhe këtë që ju sapo thatë, edhe zoti Meta ka bërë në emër të demokracisë, në emër të votës së lirë, ka bërë ato betejat e tij përpasje fort me majorancën, sidomos para zgjedhjeve të 25 prillit. Po, po, sepse u përfshi politikisht. Po, kjo ishte çështja që u përfshi politikisht. Ju si e besoni ndër presidentët që kemi patur? Cili është ai që ju ka ngelur më shumë mendje? Zoti Mejdani, Mojsiu, zoti Bamir Topi, zoti Bjarnishani, zoti Berisha ka qenë gjithashtu. Nuk un duhet të bëj, duke qenë studiu se un do të bëj një analizë vendimarrje, pa të marr si thua të shoh përplasjet, skenat, prapat skenat e tyre me imci, pa them që çfarë qëndrimi ka mbajtur një president dhe çfarë qëndrimi ka mbajtur një president tjetër, por mendoj se nuk kam një, si thua, një studim të mirëfillt për të dhënë një mendim kategorik që presidenti për shembull X apo Y është më i miri, kështu që nuk mund ta them dot me siguri, para që dua të them është që ne duhet krijojmë një sistem, një model shtetëror
i cili edhe pasi ikën individi, duhet qëndroj aty, duhet grejmë parametrat shtetëror, një kultur politike të tillë, pra duhet shikojmë edhe pak vullnet, do më thënë duhet shikojmë edhe të dërtojmë sistemin politik në një mënyrë të tillë që vullneti popullit të pasqyrohet në politik, është më lehtë për politikën, por nuk e kupton politika, që është më lehtë me qeverisë me vullnetin e popullit, sepse vullneti popullit ta bën punën shumë të lehtë. Pra duhet aplikohen edhe pak referendumet në çështje të rëndësishme që janë interes kombëtar, siç është çështja e pronësisë, për shembull, mbi koncesionet caktuara apo çështje të një rëndësie të jashtëzakonshme. Pra mendoj që duhet ketë një shtet qytetari, duhet keni një gjë. Gjithë pushteti, shteti është në funksion të qytetarit. Dhe gjithçka buron nga qytetari, nga individi. Kështu që e gjithë kjo strukturë shtetërore dhe pushtetit duhet të jetë dhe të vijet të funksion të individit. Partitë kanë privatizuar disi këto 32 vjet. E kanë bërë si të tyren gjithë, po jo, nuk e kanë kuptuar. Në demokraci është pushteti popullit për popullin. Ndërko, Partia Socialiste është majorancë, ka deklaruar se do të hyjë negociata edhe me opozitën, por pa caktuar, po themi, udhërfys të sakt ose të qartë për figurën ose identikitin që do të ketë presidenti i ose kandidatë për president. Nesër deputetët e kësaj forse politike do të japin secili tre emrat e tyre. Jeni në kontakte me majorancën? Pasi ky është një proces që në fund është politik. Po sigurisht është proces politik, dhe un kam kontaktet e mia, por edhe majoranca si thua se ka parë opinionin publik në rrjet i cili voton masivisht pro emrit tim dhe nuk besoj se edhe mediat e kanë dhënë, kështu që është një situash besoj se edhe majoranca vetë do ta marrë në konsiderat vullnetin e popullit, sepse kjo është edhe në të mirë të majorancës, në të mirë të funksionimit sistemit politik, për arsye se populli nuk zhgënjehet, pra që i merret parasysh dhe mendimi i tij, pra që kosa populli nuk e zgjedh dot presidentin pra drejt për së drejti, se po ta zgjedhja i vetë është kjo ishte një çështje e mbyllur, dhe në këtë rast me që është jemi në një situatë të tillë, besoj se majoranca do të marrë parasysh, sepse edhe nga deklaratat e sotshme që dan të dy palët, që ishin, do më palët që nga Partia Socialiste të paktën, bën edhe një sondazh, do më thënë, çon dhe një adresë e-maili publike për të marrë mendime dhe njerëzve, do të merrnin dhe mendimet e qytetarit në lidhje me emrin e presidentit të ri. Kjo tregon që majoranca ka marrë seriozisht që të marrë edhe situash vullnetin e popullit në konsiderat për përcaktimin e kandidatit. Unë mendoj se do të isha një kandidat konsensual, për arsye sepse nuk është se kam probleme edhe me opozitën apo me majorancën, unë kur nuk kam qenë pjesë e as opozitës, as e majorancës. Keni distancë të shëndetshme me të gjitha palët. Me të gjitha palët dhe i respektoj të gjitha palët dhe nesër do të mbaj një drejtësi midis të gjitha palët dhe nuk do të prek asnjëherë interesin e asnjë pale nga pikpamja politike, sepse mua nuk më takon kjo gjë. Unë do t'i respektoj ato në maksimum dhe jam shumë e sigurt që ato do të kenë respektin maksimal ndaj institucionit presidentit në momentin që do të kenë të bëjnë me to. A besoni se ky është momenti i duhur për çdo kandidate grua të mundshme pasi Partia Socialiste ka deklaruar zoti Rama e ka nënkuptuar, në fakt nuk e ka thënë në mënyrë direkte që do kemi në krye të shtetit ton për herë të parë, në fakt që nga themelimi i tij do kemi një zonjë. Kjo është një shiko. Për hirë të vërtetë, zoti Rama i ka afruar zonjat në pushtet, që kur ka qenë në bashki, në qeveri, u ka besuar atyre dhe tyra shumë të rëndësishme, sepse për hirë të vërtetë, gratë në Shqipëri janë shumë punëtore. Nuk janë të korruptuara, janë të vojtura, kanë bajt familjen, dhe duke qenë të tila janë shumë përgjeshme në shtetë. Dhe është një gjithashtu, kjo do tjetë mirë në shtetit, por unë besoj se dhe vetë Rama e tha që do të ketë një do më do të jetë mirë që të jetë një president e femër. Edhe kjo është për herë të parë në histori, tregon gjithashtu edhe një përgjegjshmëri të klasës politike. Nuk flasim këtu sepse dikush duhet të jetë aty se është femër, ne flasim se dikush duhet të jetë aty se plotëson dhe kriteret. Patjetër. Sepse vetëm kriteri i gjinisë nuk është kriter. Dhe kriteret kryesore tham janë profesional dhe ai unitetit popullit që janë shumë të rëndësishme për figurën e presidentit. Nuk po flasim për figurën e kryeministrit, ëh. Figura e kryeministrit patjetër që ka dhe ajo disa kritere, por figura e presidentit duhet të jetë mbi palët, pra duhet të ketë një, nëse ti kryeminist mund të bësh dhe me 50+1% votave, për figurën e presidentit duhet të ketë një më shumë, një, se tu është një unitet më të madh se sa kaq, pra unitet midis gjitha palëve. Prandaj them që jo vetëm që duhet të jetë femër, por duhet të jetë një femër që i plotëson këto kritere.
Duko, një pyetje, do të bëjmë disa pyetje të vështira. Sot Partia Socialiste dihet që ka mos e majoranca, ka një raport të, po themi, të mirë me partitë politike dhe me qeverinë greke. A besoni se ndoshta emri juaj zyrtar në tavolinën e kuvendit për kandidate për presidente mund të kishte edhe një trysni nga Greqia për të mos ju votuar, pasi her pas here edhe ato që ju keni deklaruar edhe në rrjetet sociale nga shteti fqinj janë interpretuar si jo komente shteti, negative. Jo, shteti, janë mediat. Mediat. Mediat të ndryshme të caktuara. Nuk po, ka lidhje fare. Po, të ketë një ndërlidhje për të ushtruar trysni. Disa gjëra. Duhet të ndajmë profesionin e historianit, i cili merret me faktet historike, të cilat i citon fund librit, të cilat unë i them dhe ti i merr dhe i vërteton, kjo është tjetër gjë. Këtë që them unë i thon dhe studiosit grek nuk ka absolutisht asgjë të re. Nëse do të ishte penalizim për mua për këtë gjë, kjo do të ishte shkelje e drejtave të njeriu, diskriminim dhe shkelje e suverenitetit të popullit shqiptar dhe pavarësisë dhe integritetit territorial dhe të pushtetit në Shqipëri. Pra do të isha shumë e rëndë dhe nuk dua as ta mendoj një gjë të tillë e para. E dyta, unë do të marr marrëdhënie të shkëlqyera me shtetin. Do të jem presidentja e parë në 110 vjet shtet që do të kem një marrëdhënie krejt ndryshme me shtetin grek, sepse qasja që është bërë deri tani ka qenë një çësje konfliktuale. Unë nuk do të jem konfliktuale. Dhe studimet e mia pikërisht për këtë kanë qenë që popujt të afrohen, që popujt të kenë, si thua, të dinë që çai bashkon ata dhe jo çai ndan. Deri tani popujt janë ndarë nga dezinformimi, dhe kjo është dezinformimi historik shumë i rëndësishëm. Deri tani ka ndikuar shumë për keq, pra në këtë rast unë kam dashur që popujt të afrohen. E treta, në Greqi është presidentja më e mirë që ka pasur në Greqi deri më sot, një femër, e cila është gjithashtu juriste, gjyqtare e lartë ka qenë në Greqi, dhe që e ka mbajtur shtetin grek me një qetësi të jashtëzakonshme deri sot. Keni dëgjuar ju deklarata nacionaliste nga ajo? Asnjëherë. Nuk mund të bëj një president deklarata nacionaliste. Ai flet në përputhje me ligjet e shtetit, protokollet, respekton interesat e dy palëve, kështu që duke qenë një femër nga ana tjetër, marrëdhëniet do të jenë të shkëlqyera dhe sigurisht nëse do mftoj do shkoj dhe të vizitoj, edhe ta ftoj edhe presidentet vi këtu. Ne jemi vend e fqinj, jemi popull që s'kena pasur kufi, kena lviz me njëri tjetrin, kena dhën, kena marr, kështu që është e papranueshme për mua. Politika që është ndjek deri tani s'duhet jetë. Marrëdhëniet do të jenë që gjithë problematikat të zgjidhshin me mirëkuptim, me dashuri, me dialog dhe as pak në mënyrën se si është bërë deri tani. Ne me ata kemi shumë gjëra të përbashkëta. Unë e kam thënë dhe herë tjetër dhe po e them. Heroi kombëtar i Greqisë, nënën e tij e kam mbiemrin Kocaqi, me të njëjtin mbiemër që e kam unë. Kështu që është një nder edhe për ata. Nuk është vetëm sepse ai ishte arbëresh Kolokotroni. Dhe si i tillë, pra e shikojmë kontributin që kanë dhënë gjaku shqiptar në krijimin e atij shteti, kontribut që ata e njohin dhe vetë, e njeh dhe bota, dhe kështu që në këtë prizëm nuk ka në mënyrë absolute as problemi më të vogël. Unë fokusohem shumë që marrëdhëniet me fqinë sigurisht që do të jenë fantastike të shkëlqyera në prizmin e marrëdhënieve korrekte të reciprocitetit, të respektit midis dy shteteve, por unë them që Shqipëria duhet që me fqinjë ta ketë prioritet marrëdhëniet e mira, po duhet ketë dhe prioritet marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç i ka pasur dhe kanë qenë vërtet shumë të mira dhe duhet të intensifikohen më shumë, jo në fushën vetëm politike, ushtarake, siç kemi deri më sot, por duhet të jenë edhe më të mira edhe në fushën ekonomike, pra që të kemi edhe një bashkëpunim më të madh ekonomik me qëllim që të kemi biznese amerikane që të vinë investojnë këtu biznese të mëdha. Kështu që mendoj se ka shumë edhe në këtë fushë për të përmirësuar. Kështu që kjo problematikë që ti ngrite është nuk ka lidhje fare sepse të qenit studiues është tjetër gjë dhe të qenit drejtues i një shteti me një status juridik përcaktuar është një përgjegjësi e madhe për shtetin dhe është tjetër gjë, Elena, shumë serioze, shumë korrekte, shumë humane, shumë edukuar, shumë etik dhe do ta bëj këtë në mënyrë më korrekte të mundshme. Kam në disa pyetje si studiuse, nuk mund t'ju lë të mikni kaq lehtë. Mjep një koment për faktorin shqiptar në kohët që jetojmë. Ka një rritje cilësore, do t'a quaja, në Malzi, kryeministër, në Maqedoninë e Veriut, gjithashtu në Kosovë, një shtet tjetër. Mjep një koment si studiuse. Është ndoshta shekulli shqiptarve, sepse shqiptarët shekullin 19-20 patën humbjet më të mëdha atyre si në njerëz mbi territoriale për shkak të gjeostrategjisë që ishte në atë kohë, për shkak sepse Rusia ishte një vend shumë i fuqishëm dhe që ndikoi në formimin e shteteve aleate të saj dhe në zgjerimin e tyre në territorin shqiptar. Mirpo sot ka ndryshuar gjeostrategjia dhe si e tillë ne kemi pothuajse dy shtete shqiptare të pastra,
kemi një gjysmë shteti në Maqedoni, kemi një element shqiptar të fort në Maltëzi me medaljen e faktorit politik tani Abazovic në Maltëzi që mund të jetë kryeministri. Gjithashtu mund kemi nesër dhe një kryeministër në Maqedoni sepse me regjistrimin e fundit u tregua që popullsia shqiptare aty është shumë e madhe. Vetëm me 5 e pranuan ata, apo gjithsesi është edhe përparimi. Faktori shqiptar është duke u forcuar. Ne do të kemi marrëdhënie të mira tani me Greqinë dhe me Turqinë për të parë dhe për të forcuar dhe për të kujdesur për elementin shqiptar që kemi atje, edhe në Turqi dhe në Greqi, dhe kjo do ta bënte të plot kuadrin në Ballkan, pastaj sepse Shqipëria si shteti am ka detyrimin që të kujdeset për shqiptarët, po duata janë jo vetëm shqiptarët e Shqipërisë, por shqiptarët e vendeve fqinj, shqiptarët e diasporës. Madje Shqipëria do të bënte edhe një ligj të ri për mendimin tim, me qëllim siç e kanë bërë gjithë vendet e botës për ta bërë më liberale pak dhënien e shtetësisë shqiptare për shqiptarët, para arsyes se kshu e kanë gjithë vendet që janë e vendet e tjera, me qëllim që ne të kemi situash të afrojmë pikërisht elementi shqiptar kudo ku e kemi atë që ta kemi edhe kontribus, edhe si investitor. Pra, duhet të ketë sa politika shtetërore që të kujdesemi më tepër për qytetarët shqiptar. Ne jemi vetëm vend dhe i vetëmi popull i cili nuk jemi në një shtet kom, po jemi në disa vende. Si të tillë duhet kishte, domethënë ky roli i presidentit në këtë rast, që dalim me të presidentin e Republikës, duhet të jetë një faktor unifikues, jo vetëm kombëtar brenda, por një faktor unifikues edhe në shtetet fqinj, por edhe në diasporë. Dhe prandaj unë e kam pas këtë kohë me kohë këtë gjë. Pra kam 10-15 vjet që unë kujdesem vet nga ana personale si individ, duke u takuar me shoqatat ndryshme, duke vizituar diasporën, vendet fqinj, me qëllim që elementi shqiptar të ndiej që kishte një kujdes, një vëmendje, një ngrohtësi, një dashuri edhe nga Shqipëria. Ndërko, një koment e dua nga ju edhe për luftën në Ukrajinë. Si e parashikoni të ardhmen? Mund të ketë një ndryshim të rendit botëror, si shflitet në fakt së fundmi, apo duket pak e vështirë me një përëndim kaq të unifikuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës që janë kthyer fuqishëm në Europë, por gjithashtu dhe një aleancë siç është ajo e NATO-s, për të cilën është fat që jemi, pra ka një unifikim të gjerë të faktorit perëndimor, por ka dhe shumë studiosë që thonë do ridimensionohet bota dhe rendi botëror pas luftës, kurdo që të vijë fundi i saj. Sigurisht që pas luftës do të kemi një ekuilibër tjetër forcash, do të vendoset, mendoni fatet shpesh janë armët që vendosin fatin e një lufte, por mendoj se duhet të jetë diplomacia që vendosi fatin e një lufte. Dhe në këtë rast ne mendoj se do të kemi bizedime intensive që të jepnin fund konfliktit, për arsye se këtë e paguajnë qytetarët, pra e paguajnë njerëzit e thjesht. Dhe uroj dhe shpresoj që kjo të ndodhi. Bisedimet gjithmonë kanë qenë jo të konsoliduara, janë bërë disa raunde bisedimesh, por nuk kanë përfunduar. Duke sikur palët nuk se duan realisht në pushimin. Kjo është ajo që është shqetësuese, sepse ne po shohim sikur palët të donim realisht të ta kishin arritur deri tani. Por palët herë afrohen dhe herë largohen dhe kjo është shumë shqetësuese kur shikon viktimat në fakt në këtë rast janë njerëzit. Kështu që mendoj se do të ketë pas lufte një ekuilibër të ri, një ndarje të re të ekuilibrave. Ku do ndaj peshorja? Peshorja, shiko, perëndimi është i fortë sepse perëndimi ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka Evropën dhe normal që interesat e perëndimit, si thua, fuqia e perëndimit është më e madhe, por është perëndimi është edhe në territor të vet në fakt, sepse po flasim për një Evropë, pra për një territor evropian. Megjithatë kjo do vendoset me diplomaci, dhe do të vendoset me strategji dhe mendoj se që të vendoset një gjë e tillë duhet në patjetër të përdoren të gjitha mjetet diplomatike për të ndarë. Duhet dimi një gjë, kur ndahen gjërat, bëhen disa lëshime dhe bëhen disa përfitime, sepse gjithmonë në marrëdhëniet midis dy shteteve dhe në marrëdhëniet midis njerëzve ka përfitime të dyanshme ose lëshime të dyanshme. Kështu që mendoj se do të ketë një marrëveshje perëndim lindje, një marrëveshje e re, që do të jetë ndoshta që Ukraina edhe mund të ndajë zonë influence, edhe mund të hyjë në BE siç është plani, por mund të ketë një neutralitet Ukrainës që mos të jetë pjesë e aleancës vështarake, që është midis dy zonave të NATO-s dhe të Rusisë, pra që janë dy superfuqi në farë mënyre. Pra do të shikojmë se në cilin kadër shkojmë bisedimet sepse janë shumë paqarta për momentin. Mirë, erdhëm në fund të bisedës, ishte kënaqësi. Ju uroj shumë suksese në këtë. Shpresoj të jetë një garë zyrtare. Unë falenderoj, para se ta mbyllim, unë falenderoj gjithë njerëzit për gjithë dashurinë, respektin, besimin
vlerësimin që kanë treguar këto ditë rrjet, unë jam mirënjohëse, jam shumë borxh ndaj tyre dhe ata më bëjnë mua më të përgjegjshëm se çka kam qenë deri tani që edhe nëse unë do të jem nesër kryet shtetit, do të zbatoj me përpikmëri ligjin dhe do të bëj më të mirën për vendin tim dhe për shqiptarët që kanë kaq besim tek mua. I falenderoj nga zemra për gjithë mbështetjen, gjithashtu falenderoj dhe mediat për korrektësinë. Faleminderit.